20 shkurtaj. Shojmë të ekzekutim të sakt të shkurtaj që çon topin në fundin e rjetës dhe barazon gjithçka në fundin e kësaj pjesë të parë. Mbyllet gjithçka në baraz pesh. Teuta 1 dhe Kuksi 1. Ne Majda Baza futi mjaft mirë brenda zonë, duelin me Arapin. Edhe Ida Baza i topi kthyer në qendër dhe gjen golin. Gjen golin skuadra e Kuksit. Një veprim spektakolar i Kristana Basajt, qepa të asist në 72 dhe Kuksi nuk fal, gjen golin e avantazhit.